Se krejt ato gro që kanë spionu ose kanë qenë bashkëpunëtore të nazizmit i kanë qef për para popullit. Çka janë këto ligjërata o kul? Edukative. E kam ditë që cinë kanë ka probleme në shkollë. Keni pasur në njerë nëjë probleme në i shokë, në i shoqë? Jo, kur, shkolla është amazing. Si është, Bleta ka probleme me temperament. I know, but I don't care. Gjumi ja ka merë pej nervuze, bile po du më ra pak. Gjumi, pijama. Na, qëtëso, se nuk është fundi botës, ha? A, po të pengan që po të ngjitë në qështu? Miri shkon mos me mungjit. Djel, ka ardhur zysha! A, njeri që pas ka ardhë. Cëla lonë t'hens t'y ma farë, cëla në ta kopë? Basketin, babë. A po, që ka lunë t'e, bukërësh? Battlefield. Pa. Mos rajof mi pa Lidhja. Mam, a jam une gënjështore, a? Shumë. Qu ti, mi lëshgjesh një këllë e falcë, qu mi gjenë falcë, hecë?